Jeni me programin Evropa tani në Kosovë. Të nderuar dëgjues, mirë se erdhët në edicionin tonë të ri. Me nismën e zgjyrjes së Bashkimit Evropian në Prishtinë dhe projektit Perspektiva Evropiane në Kosovë, gazetarët e Kosovës janë tubuar javën e kaluar për të diskutuar me ekspertët sfidat e procesit të negocimit për marrëveshjen e stabilizimit dhe asociimit me BE-n. Për mua është shumë absurde kur ndoshta përfaqësues të mediave, shefa thonë gazetari jam nuk ka nevojë me qenë trajnime të tilla sepse i din gjitha. Jo, nuk i din as ndoshta vet njerëzit që janë këtë proces. Ishin këto vetëm disa nga thekset e këtij edicioni më gjerësisht në vijim të ti. Kosovën së shpejti e pret hapja negociatave me Bashkimin Evropian për marrëveshjen e stabilizimit dhe asociimit, që konsiderohet deri më tani si hapja më serioz në procesin e integrimeve evropiane. Negociatat nuk janë gjëja që u takon vetëm qeverisë në Prishtinë dhe Brukselit, por edhe publikut dhe qytetarëve të Kosovës. Suksesi negociatave do të varet shumë dhe nga transparenca e negociatave, respektivisht nga mbulueshmëria mediale e procesit, i cili Kosovës duhet t'i sigurojë deri më tash marrëveshjen më të gjerë dhe më komplekse me Bashkimin Evropian. Ishte kjo tema të cilën e debatuan javën e kaluar gazetarët e Kosovës në një konferencë tereditore. Ata patën rastin të njëhen me përvojat e Slovenisë në negociatat për marrëveshjen për stabilizim dhe asociim, të cilat i prezentoi Maja Kezunović, ish zëdhënësja ekipit negociator sloven. Në çdo proces negociator me Bashkimin Evropian, roli i mediave është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Nga njëra anë, mediat janë duke edukuar publikun me informacion të saktë dhe të duhur, ndërsa nga ana tjetër, mediat janë duke edukuar edhe qeverinë. Gazetarët duhet të insistojnë në transparencën e procesit si të tërë. Ata me pyetjet e tyre të qelluara duhet të detyrojnë politikanët që të japin përgjigje të sakta dhe transparente. Në këtë mënyrë ata do të luajnë një rol madhor në procesin e negocimit. Ilir Krasniqi nga agjencia lajmeve Standardi.info shpreti kënaqur me nismën që gazetarëve të Kosovës të krijojnë kushte për të thelluar një urit për procesin madhor evropian në të cilin po jenë Kosova. Kjo të rezë do e mos është një njaftë e mirë për sidomos për mediat, pasi që në këtë të rezë mediat njoftohen se si funksionon aparati i Bashkimit Evropian dhe gjithë ato punë që e pret shtetin e tyre në tarman, sfidat me cilat do të ballafaqohen. Negocimi për marrëveshjen e stabilizimit asociimit përbën rastin e parë për Kosovën që të vendos marrëdhënie kontraktuale me Bashkimin Evropian. Dhe gazetari agjensisë e lajmeve Kosova.info, Lumturie Beka, thotë se gazetarëve që do të raportojnë për këtë proces u duhen një uri të thella paraprake për të ushtruar një raportim kreativ mbi procesin. Pa dyshim që gazetarë duhet të kenë një uri shumë më të mëdha edhe të specializohen në këtë fush. Gazetarët në Kosovë nuk do të jenë vetëm raportues të rastit ose të konferencave, sa i përket mendimit tim, ata duhet të kenë njohuri edhe më thella analitike në këtë proces në cilën do të hyjnë Kosova edhe që është të mjaft mund të themi dhe sfidues. Kryetari i Asociacionit të Gazetarëve Profesionistë të Kosovës, Dona Luka, thotë se do të vazhdojtë me inkurajimin e medjave dhe gazetarëve që të thellojnë njohuri të tyre për procesin e integrimeve evropiane të Kosovës. Për mua është shumë absurde kur ndoshta përfaqësues të mediave, shefa thonë gazetari jam nuk ka nevojë me qenë trajnime të tilla sepse i din gjitha. Jo, nuk i din as ndoshta vet njerëzit që janë në këtë proces sepse Bashkimi Evropian çdo ditë zgjerohet më shumë, ka diçka të re, edhe është shumë e nevojshme që ne të marrim informacione dhe të mbajmë takime të tilla, po është shumë e rëndësishme që edhe Bashkimi Evropian, edhe Qeveria e Republikës së Kosovës tjenë apo t'i konsiderojnë mediat partner në këtë proces. Në mesin e ekspertve që ligjëruan për procesin negociator që po e pret Kosovën, ishte edhe Bernard Nikaj, zëvendësministri i tregtisë dhe industrisë. Ai thotë se sidomos sfidues për qeverinë e Kosovës në procesin e negocimit, do t'jetë aftësimi administratës për t'i adresuar çështjet nga agjenda negociuese. Tembra akilit që kam nga përcjell njëve të gjithë kohën, në shka do që të bojmë, si në procesin integruse, po dhe në procesin zhvillimore në mërë. Konferenca e gazetarëve kushtuar procesit të negocimit për marrëveshjen e stabilizimit dhe asociimit është organizuar nga projekti i Bashkimit Evropian i quajtur Perspektiva Evropiane në Kosovë.
Të ndëruar dëgjues, ishte kjo e tëra për këtë edicion. Mikpritësit e juaj ishin Violeta Hyseni dhe Ismet Hajdari. Vazhdoni të jeni me ne edhe javën tjetër. Mirëmbëçje.